go, funny girl, I want to listen. Cause if you speak, I don't need your love. E va, Arita. Our twins Italy, Roeli ed Emanueli. Do you like Instagram in këto? Edhe jemi kemi hunger dreke, kemi bërë një xhirë dhe tani jemi të hike pjaca. Po, ka pak rrugë më bërë, po do e bëjmë avash avash, mami me babin e... Jemi atje. Para, nuk di ka jenë i kemi humbër, po s'ka gjone, jemi shumë... Grandi, come si dice? Grande. Jemi shumë të madhe edhe rrugën e dimi. Edhe koha nuk është e keqe. Është pak, po ka pak diell. Po, ka diell, ka edhe art freskët. Edhe ka shumë po shumë njerëz. Allora, ne po presim Stacy-n. Edhe Lenin të janë aty brenda. Shpejt Stacy, shpejt Stacy, shpejt, shpejt. Nuk e di se çfarë po marrin. Oh, për shpirti. Thuj, hi guys. Është mërzitur goca mami. Ja tani do dalin, ja. Ja ku është Eleni aty. Sa dalim nga Taiga, e kemi mërë disa gjëra. Me hunger edhe janë disa gjëra për dome, për ditën e 16-të. Kam pa ndo një gjëmë, falni, po. Hajde mami, hajde. Ha, që ki pa? O zot. Ku i pe më zot? Ku i pe ky si u jot? Ku si u kështot? E ky si u stisit, e? Mas më vjen tash më dhe. Është më, është më, nuk mund. E. Tu do pas të stili. Tash unë shana të tjera. E. Ati në qëndër të bëjmë gjera shumë, bukar vetëm kapim bjellin. Nishtë një të një kërna, ke pasaj. E, hajtë një mos bëjmë i vënd, se pasaj... E, da. Qikoni karamelat kje qa është, pjegoje pak qa është? Bubble gum. E, është si tip tubë kolinozi, po brënda ka tulçakizë. O, shumë shumë e mirë. Si është? Fantastike. Shumë e fantastike, ka shirë një lështry dhe e ëmbën. Unë kam marë zucchero filato. Marshmallow, gjasme. Është candy floss. Hajde, provoje, është me strawberry. Po, do provoj. Edhe unë mrapa do provoj këtë pop candy, se janë tip frizzi, strawberry. Si është? Mmm, është shumë mirë. Ta provoj pak edhe ua. Kështë kërë me pa frizzi? Shumë shumë e mirë, do të provoj edhe Beatrice këtë. Dhe unë... Oke, gjatë të gjatë kështë. Do provoja, si është? Fantastike edhe kja. Shumë mirë. Ska gjithë. Si është? Shumë mirë. On tani jam shumë kurioze me provoj këtë dhe tani do e provoj pritim. Ai kam dashur seçi për. Ai bën dita dita në gol. E po. Tani do provojmë këtë. Kjo shumë. Unë kam blu. Kjo shumë shumë. Më jep pak prit prit ka hap mapa. Ok. Provoj. Hesh maskerinë. Ok. Tan. Sarà buono.
adesso che ci sono persone in mezzo. Buona camera, si stessi per blu. Është me të shakit dhe jo, bëtë shumë shakit. Po, është shumë e ambët edhe. Tani të të provej dhe unë. Me e pak të? Aspetë. Bëm vetëm dhiza. Se të marë kemi. E më të sholë, nuk është shakit. E ti është të sholë. Tani të të provej dhe unë. Gojit se no poj. Këto janë të na bërtit. E jemi të eshëm. Nuk po i bërtasim, po po i janë të bërë shakam. Shakam. Direkt. Direkt. Shë, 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 këtu shpash, ka këtu. Prap, kjera të rani. Për së kipo. Perché lei aveva il certificato? Arritën te Piazza San Marco, ka dielli shumë po shumë i bukur. Mund të bukur në Venecia? Po. Kemi harë shpesh këtu, pak shumë. Por ja vlen. Kemi ecur shumë po ja vlen, me vërtetë është një piazë shumë shumë e bukur. Edhe tani unë me Lenin kemi veshur mamë më këtu. E ju e keni shikuar çfarë kemi veshur me Lenin? Po. Jam veshur të tik. Sim. Atere. Zbinjake. Unë me Lenin tani do heshim këta. Dhe këta. Do rrim kështu. Bër... Disa foto. Shpejt e shpejt. Ma po do veshim sepse ka fakt shtofte. Se ishim të këtë atyre. Po ishin edhe juve. Nuk ka vesh polo. Qa ki veshur ti? Nuk ka vesh jaket polo. E kështu bluze. Ishte shumë e bukur. Hajtë se kemi gjithë edhe djelin sotë, ragazzi. Si? Në regu, në barë. Shikani këtu? Hidhi aty, oke. Okay. Bellissime! Tani do të kemi një mini shooting nga mami jonë. Rita, edhe hajtë këtu. Si pak sa për duke. Hajtë këtu të një shukë të live. Si bravo, mi amo tele qui. Mi asciugano. Poi di you and me in the book, ma di you. Brava. Proprio al mare. Ma mi ti bash 4 ore io. Io che su me punta, eh. Ok. E brava me djalin, e brava me thoje. No, no. Hajde mami, ne ja paratim do të bëjmë foto, shikoni këtë. Ah, ah. Hajde. Ok. Hi. Hi guys. Dieli, dieli. Hi guys. See you special. A pun puna. See you special tieni mirë. Deshi më thon se sot jemi me Art Twins Italy, Emanueli dhe Roeli. Okej, okay, jemi dy vinjak me dy motra të secë. Jemi të përgatit një video shumë, po shumë e bukur janë të në parë gjithë. Është këtë pjatë sa këtë të në panë nuk dina sepse. Në është sepse i shkëtë që jemi si djeli. Edhe quindi veni subscribe të kanali jonë, Stacey e Leni Zyutfo. Edhe sa më shpejtë bje video, vlogu fantastika. Vi putim, bashim! A duket që të mja? Aha, duken, si. Qytemia ku shikat shqia. Kush është për një video që të kuptoj? Po. Kemi bërë shumë shumë foto, disa do ja lek këtë, disa do i shikon e të në Instagram. Po nuk në ndjek një akoma në Instagram, këni linku në poshtë të infoboxi. Edhe janë foto shumë shumë të bukra. Kemi tha, Winnie ja vlen me hikë me vejt një like ose me na bën follow. Luja e Lenit. E në gjyra e preferuar e Lenit. Bella. Molto molto bene. Cioè, penso sia di in gith, po këta maska këto janë shembulli e Venecias. Shikon këta gota, mami, sa e bukra. Për të shpia janë nuk shkoj. Nuk nuk shkoj. Edhe këta mund të ta marim një këshu, se le kështë kjo? Nuk besoj kështë të në qënë. Kështë të shumë manjeti, signora. Ah, okej. Kështë të shumë sia manjeti, che li vede anche là. Ok, sì. Sì, sì, sì. Oppure si possono appoggiare anche così. Cosa vengono queste? 3 euro 2 per 5, signora. Ok. Tutti i magneti, è tutto allo stesso prezzo, 1 per 3, 2 per 5. Oppure prendiamo uno grande e questo qua.
questa 4 euro? 4 euro, sì. Okay. Oppure 3 euro questa qua, un po' più piccola. No, va bene questa. Sì, vedo la scatolina, signora. Fai te quello sì, che vuoi. Volete una voi, ragazzi? Sì, cioè, se vuole. Ok, pomarim tak tu, semplice o somma. Pomarim 3, in realtà. 3? Ni, ti adorem nonnas. Nie per ne dhe nie per... Per këta, quna te bukra. Arti twins. Si o me leni thiremi motra zylfa, ose motra cedze. Edhe ne Art Twins Italy. Bravissimo. Su Instagram. Ne Instagram, po. E anche su YouTube. No, su YouTube. Su YouTube abbiamo due canali YouTube, Art Twins e Art Twins Covers, che là posteremo solo i cover. Con Full ship, se tu ca ship ta. Sì. Dopo sto vedo un cover no canale in Tom Terici che mi creuar e de ti canti on ci che mi posto Life is Beautiful musica on i par ci bon e de ja sono bravo ieri te curo ok shikoni che dielo in fantastic shit wow tramonto che bello i mercolushme no e de leni mo tra i me buco Kaftofti janë të ndetë dërë Shikati Ftoft Jam me vërta shumë shumë të bukra Këta me shkopin jam bukra fare ive Ile, shiko këta Ile Këbëllo Kje, kur je happy Edhe kur je sad Sështu Eleni, sad Qërë një që më bëmë bërë si rrështë Koni si e ka bërë Beatrice plot me pupaci këto mbrenda E? A ty, të kapelja E ka bërë plot me pelush Mare pas e gjinën pak Ja, fende që të qukë Bea Dhe, po, no Atere, ne tani do këthejmi në shpje dhe me hikë të parkingi ku kemi lërë makinet Do t'iki me barkë Me barkën Nuk është e barka gongër asë kemi bërë herën tjetër Herën e fundi kur kemi ardhë dhe këto në Venecia Por do marim një barkë si a jatë Në që pani Por do jemi vetëm ne, ne që tatë është taksi, është taksi Po, është taksi Po O me gjinoni me rakë të mbrenda Largo, zot Do jetë toftë Jo mi suicidë Jo Nu vole sar Hej, këndoni këto pak të video, këndoni Këse kanta? Këndën e juj Life is beautiful, my friend Life is beautiful, my friend And the world is our land Just remember You are a star Fantastica Që për në vizja? Guarda dhe taksia Që për në vizja? Për në vizja? Fak shumë Provi qua Vai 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 Tesco Ciao Ciao Dai piedi Hai di Bea La nocecina Uno tu? Uno? Perché piange? Non piange, vedi? Haide, haide, tutte modra, haide Bella faccia Life is beautiful Quindi vlog c'è, adesso siamo in barca e andiamo Adesso siamo in barca e andiamo, ciao Ciao Adesso fate Completi, Emi, poi hikim Gabriel Alla vostra prima volta che andate in barca? No Mettete un... Voi voi, si piace in barca o pucciante? Io Oh ma, immaginam se tu Tani non do niente barca tu, sicurito Ied barca shumë, po shumë costose Ka hyr kjera Ferragni, Marta Lozito, Ied Maino E ma ma ci sono tutti a voi? Foto Meleni. Ne tani po kthemi në shtëpi, po vëjmë pasagjinën brenda makinës. Shumë shumë ftoftë. Hajde un po hem brenda. Skuvidu papa. Ajde, si e kemi kaluar këtë ditë, fantastikë Shumë bukur
Katarina e Shpi? Dove in video? Yes. Tu ci fermi in mappa? Tu ci fermi? Tutto. Tutto per smettere. Tutto per mamma. A te, guys, ne è a ritorno e Shpi. Tani dove io trigo in mezzo che mi muore Gatarger. Poche mi muore... Passa giura nga Tiger. Kurse gjyra tjera s'kemi blejte, sepse me vërtet dyqanet ishin gati gjithat mbydhur. Onda isha me marr syzet e kera Ferranit, por i kam gjetë me dy dyqane dhe me dy dyqane ishte mbydhur. Edhe s'ka gjë. Kemi marr edhe disa karamele, po e kemi hunger. I keni shikuar çfarë karamele? Edhe fillojmë. Atëherë kemi këto. Sa është me vërtet shumë cute. E kemi marrë për ditën e shëndetit 5 euro, shumë pak. Edhe për ditën e shëndetit Valentinit do jetë fantastike. Mrapa kemi, merr ti diçka? Këtë. Se është e light box. Është ke këtu me shkronja. Shikoni. Edhe tani po e hapim. Po tani. Petë që do të hapë këtu. Ndërkohë që Eleni po hap ata, ju tregoj gjërat e tjera. Janë dy letra se po me blej dy ishin 1 euro. Okej, e kam hap. Edhe janë do ja shkruajmë një letër, tani do shikojmë mami dhe babit për ditën e Shën Valentinit. Mrapa kemi një tullumbac me shkronjën love. Eleni po e hapi. Ua sa bukur. Është mini fare, shikoni sa bukur. Do t'a ven atë, please. Këti here. Shpresojmë të ketë ata. Bateri e nuk ka, pëse e nuk nizat. Shikon. Babe mra po do shikojmë po i kemi, ne? Ka, kemi. E këto ka... Kërët shkronjat. Ne do të shkrujme sedz, motrat sedz, edhe këtu disa emoji, edhe do e lejmë atë të... Komodina, të komodina. Të lejmë gjithë natë në njëzë. Okej. Nuk ka emoji, janë? Po. Jo, nuk ka emoji. No, vetëm këta shkronjat. Shkronjat edhe numër. No! Vejmë motrat sedzë, edhe të vejmë edhe sa subscribe kemi. Po, e vërtet. Mrapa, qëpër kemi? Kemi këto se janë disa shiri për tortë, me shkronjen I love you. Me love është zemre. Me zemre. Shikoni sa bukra. Edhe këto do i përgatitim një tortë, tani do të shikojmë. Po mamit të babit. Po, edhe do ja bëjmë fantastike. Edhe mrapa kemi disa krypë edhe kanella, i ka blejt mami. Ishe me vërtet shumë lirë, tipo piperi kushton të 1 euro. Shumë pak. Këta nuk disa kanë kushtuar. Këta, atëherë, këta shirit kanë kushtuar 1 euro, e më bajmen. Këta dyja bashk 1 euro. Kektona 5 euro. Tullumbaci 1 euro. Edhe s'kemi... Edhe karamellat 1 euro. Kash, janë... Mash, maksimumi 2 euro se kemi ishtë. Kam kushtuar shumë karamellat. Edhe këshjeza, baba. Edhe gjera tjera s'kemi blejte. Edhe unë me Lenin tani po hikim të mami dhe babin. Do të bëjmë çantën për nesër, sepse nesër jemi në shkollë. Dytyrat i kemi bërë. Edhe ne tani vjulejme, të shifëmi me video në radhes. Bini subscribe, follow në Instagram edhe në TikTok, se edhe të vejmë shumë të kontenuta shumë të bukra. Edhe besoj që fotot se jemi të thonë tani, besoj që kanë dalë, atë që kemi bërë në Venecia. Quindi po nuk i kine kome shikuar, hikni me bërë like. Edhe keni linkun për në infoboxi. Hikni bëni follow në Instagram edhe baby Beatrice, mamin edhe babin tone. E keni gjithmonë poshtë të infoboxi. Edhe asgjo, ne shpresojmë se ke vlogu këtu ju ketë pëlqyer, edhe sepse komunque ne mundohemi t'i bëjmë sa më shpesh të ndryshme këta video këtu. Tipo sot kemi pas njerëz të ri. Po. Edhe shumë hera të tjera mundohemi të kemi shumë mundohemi të kemi shumë njerëz të reja, se ju t'i shikoni komunque. Me thonë drejtën edhe video kur janë rrobë të ndryshme është edhe ma bukur mi shikuar, është pak ma e bukur. Kurse me shem gjithmon, vetëm unë me Lenin, se bëjnë njëjtën gjo, është pak... Edhe sepse me ju të regu gjithmon, qëfar bëjmë ne gjatë ditës, është si me thonë pak nojozo. Nuk është shumë e bukur. Edhe juve vju shkon në jena, volja mi shikuar videot e tona, kuni ne mundohemi t'i bëjmë sa ma ndryshme. Edhe të mbytim këtu, ne vituan shumë, love you so much and bye bye! Bye!